Çfarë ndodh tek qapja? Aty ka shenja të qarta, vendit i Ibrahimit dhe kush hyn në të, është i sigurt për hir të Allahut. Vizita e shtëpisë qapës është obligim për atë që ka mundësi udhëtimi te ajo. E kush nuk beson, ai nuk e viziton. Allahu është i nevojshëm për ibadetin që e bëjnë njerëzit.